Bismillahirrahmanirrahim. Vlezar sa po vin Bajram Fitri, filohet një zhurmi i madh edhe sulmimi i madh nga të disa vlezar që si pas mazhabi ature, sadqatul fitr është vetëm kur jepet në formën e hurma ose në formën e grur ose në formën e elbit ose në formën e rushi thad. Ashtu si që kanë ardhur në hadith profet Ali sallatu selam ose diathi. Edhe para Hanaf, Imam Abu Hanifa rahimahullah, që ka dhenë fatwa për të dhenë në sadqatul fitr në mënyrën e monedha që ka lejuar, sulmohet për bidat, për ispifja, ndarhyrje në shariyeti profet Ali sallatu selam. Duhet dim që pas ushqimet në kohë profet sallallahu alaihi wasallam nuk janë përdorur vetëm për të ngrënë. Patjetër ushqimi është për të ngrënë. Por në kohë profet alaihi wasallam ushqimi është përdorur edhe si monedha. Është një hadith shumë e famshëm, tu jam duke përmendur hadithi Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ka thënë profeti sallallahu alaihi wasallam, "Man ishtara shatan musarrat." Kush e ka blerë siç bën hila në vendin tonë, që para bajram kurbani japin shumë ushqim, japin ujë me krip edhe japin bari shumë edhe fruhet dashi ose viçi edhe pesha normal që kaj shtohet edhe bëhet shumë pesha, masron do më thënë në shqitja për të reguar pesha ma shumë edhe fiton ma shumë lek që nuk lejohet në sharia. Ashtu në kohën profet a.s. disa bujk kër ishin për të shqitur dhije jepshin shumë ushqimate, mblidhshin ushqim 2-3 vakt për të shitur, edhe kur vinte njëri për të bler, ati dukshin shumë, që ashtë mbushur, edhe kur ishte ashtu, profeti alistratu se nëmë thotë, një qëfë se njëri ka mashtrua në shitja, kur ka mana i shpia, nuk ka dhenë qumash aqë, sa duhet kishte dhenë, atëher, a i leti këthe prapate, edhe aqë, sa ka përdorur qumash, wa illa raddaha wa ma'aha sa'un min tamar, edhe jep bash nisa tamar. Nisa tamar dhe më thënë nisa hurma. Tani këtu nisa hurma, dërgu Allah Gjeleshanu është duke dhe në krasimi që ka përdorur një dy vakt të qumësh personi. Ajo është si shmim apo është si shpërblim? Si shmim është përdorur. Edhe në shumë hadith profet a.s. tjera, edhe deve është përdorur si shmim, se në kohë profet a.s. kur dijet që edhe kur vret një personin tjetër, edhe një qështë se familia bie dakord me unanim, që ne nuk kemi për të marrë hakmarja, për do paguemi. Ate në krasime atyre në kohë profet a.s. sahabët kishin lene dirham dinar ose devet, në qinë deve paguajt, atër deve për qëfar janë në krasimi shmim, se vetë ishulli arab vetë nuk kishte monedat të vetë. Ato përdorëshin monedat të iranian edhe monedat të romakve. Atëherë, Madina vetë ishte një vendi ku ishte shumë e vështirë për zdo njeri, tek zdo njeri marja e shmim, ose në dorë ature nuk kishin zdo njeri dirham ose dinar. Për ndaj, dërgo Allahu Gjeleshanu ka saktuar, se ditën bajram ku shenë një ujtar fukara, ta blësohet një vaja ature. Edhe në kohë profet a.s. plëtsën të një voja me mënyrë më të mirë, me ushqimor. Kurse në kohën tonë, ka njerëzit ushqim, nuk ka njerëzit për të ble roba lek. Nuk ka njerëzit për të plëtsuar një voja të tjere që ka në shtëpia. Edhe ato nuk plëtsohet me grur, ose me elbë, ose me hurma, se kemi partu me eksperiensi i madhë shumë, ka një njeri që në shtëpia ti është mblidhur, ushqimat shumë, 20 kilo ushqim, 20 kilo oris, po aje nuk ka për të ble 1 kilo mish lek. Pse? Njerëzit kanë dhenë vetëm, sëtë ka qëfar ka dhenë, ka dhenë ushqimor. Për ndaj, Imam Abu Hanifa rahimahullah që ka thënë, aje, mazhabi Abu Hanifa rahimahullah, ka drejtuar i shtetin, ka qëndruar në pushtet, edhe ka dhenë fatua, ka bere gjukimi, edhe ka hirë mes njerëzit, edhe ka kuptuar një vaja real qëfarësh. Edhe qëllimi dërgu Allahu Gjeleshanu ashtu ishte, për ndaj,
kjo kundrastimi dhe zurmë që bëhet është zurmë jo real. Një argumenti tjetër, Muavija radhiyallahu anhu, edhe është në hadithi Muslim. Për gruri është gjysmën e elbës, gjysmën e hurmës. Pse? Shkaku është se gruri ishte dy fish më i shtren në krahasimi hurmat në koha Muavija radhiyallahu anhu. Edhe ka saktuar gjysmën e shmimi. Edhe kjo tregon që shalimi është aty e shmim lek, por ushqimi ishte më i lehtë në Medina, prandaj ka saktuar dallallahu xhaleshan ushqim. Prap është lejuar pagesa sadaqatul fitr me mënyrë të ushqim, edhe është lejuar me mënyrë moneda, nuk ka asnjë problem, nuk është bidat, as nuk është ndërhyrje në shariat e profetit sallallahu alaihi wasallam. Bile lekët plusojnë nevoja fukara, nevoja e nevojtarit, më e miri në krasimi ushqimor që ne kemi në kohën tonë. Ndoshta në Afrika jugu ose shtetet afrikan ku janë ku njerëzit nuk kanë ushqim shumë, atë jam atë për plësohet një voja ga ushqim, për në vendet tona plësohet një voja më e letë kur jepit moneda. Vetëm Allahu madhruar është më e dituri. Argumenta që kam përmendur do të lene shkrinë shumë. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.